Prokurori i përgjithshëm Olsian Çela i bëri thirrje prokurorëve të mos tremben nga kërcënimet, pasi në këtë mënyrë sipas tij sistemi njolloset dhe dobësohet. Ai kërkoi ndëshkim ligjor për këtë që vënë në rrezik jetën e prokurorëve. Këto ditë kushdo ka ndjekur me shqetësim njoftimet për jetën e rrezikuar të dy kolegeve tona për shkak të detyrës. Ndërsa nga njëra anë këto fakte janë të rënda dhe duhet të marrin ndëshkimin sipas ligjit, nga ana tjetër duhet na bëjnë më solidar me njëri tjetrin e të kuptojmë se këto janë pengesa që mund t'i kapërcejmë. Vetëm duke qëndruar së bashku, vetëm ky qëndrim do të dekurajojë këdo që mendon se përmes kërcënimeve apo akteve të rënda të dhunës të drejtuara ndaj jetës së magistratëve mund të pengojë drejtësinë. Nuk duhet të lejojmë që disa fenomene negative që njollosin dhe njëkohësisht të dobësojnë angazhimin tonë të përbashkët në shërbim të drejtësisë. Teksa rinditi disa nga arritjet e institucionit që drejton, kreu i Këshillit lart të prokurorisë Alfred Balla, tha se prokurorët sot janë më të mbrojtur se kur. Kemi ngritur zërin fort në mbrojtjen tuaj nga çdo sulm i padrejt, nga të gjitha anët e shoqërisë, duke reaguar publikisht disa herë. Po themi bindje se sot sistemi i prokurorisë e ndjen veten më të pavarur, më të vlerësuar, më të paguar dhe më të mbrojtur se kur. Shqetësimet që lidhen me sigurinë e jetës së prokurorëve apo familjarëve të tyre janë shtuar së fundmi, pas dëshmisë së të penduarit të drejtësisë Artan Tafani, i cili foli për një plan të lartë agjijut, një emri të njohur të botës së krimit, që kishte vënë në shënjestër prokuroren e SPAK Doloreza Musabelliu dhe ish prokuroren e Lushnjës Mirela Selimi, të cilat kishin hetuar masakrën e 2017-s në Lushnjë, me dy të vrarë e tre të plagosur,